Në përkët rrug judesh të kalon të gati gjatë gjithë kohës së luftës më 1999. Fahrije Selimi e kishtë më patjetër të vinte nga mshirin e Ulpian, që të blinte ushqimet për familjen. Këtu ishte marketi më i afër që tash të shërben si dyqan pajisje shtëpiake. Ka pas rën populatës shqiptare, ma shumë, se sërbës kanë prit në rën, lejtë njëftimit gjithë dhe ju kanë lypë edhe që kanë prit rën. Për një litër qumsht edhe një bukë me ble, ma shumë s'kanë leju. Po sigurimit të ushqimit, shqiptarët si puna Fahrijes e kishin edhe një problem tjetër. Ata duaj të konvertonin parat që kishin në dinar. Ka qenë një shqitore e vogël, mishtore, pronari një shqitore s'ka qenë Dragan, kjo ka qenë veç me ndihmu poplit, me ty devizat, me bë në dinar, me ble ushqim fëmijëve. Rruga ishte pasigur për shkak të pranisë së madhe të forcave të sigurisë. 70 vjeçaria tregon se në kulmin e shkollës së mjekësisë qëndronin snajperistët. Stresi kuptohet, njëri me stres, tash e kam atë stresi më të madh se atëherë. Selimi e pranon që ajo, familja e saj dhe shqiptarët e mbetur në Prishtinë më së vështirë patën natën e 11 qershorit, kur në kryeqytet hyn forcat ruse. Ky zhvillim ua kishte kaputur atyre shpresat për liri, por për fat gjithçka përfundoi mirë, vetëm një ditë më vonë, kur britanikët morën kryeqytetin e Kosovës në mbrojtje.